Përshëndetje! Kemi bori modele të ndryshme pa fund. Kemi mbi 50 modele. Kemi me një bori, me dy bori, me tre bori, me 5 bori, me 6 bori, si t'ju duhen juve. Borit janë 12-24 volt, me melodi ose pa melodi, me ajër ose pa ajër. Ktu kemi një bori inoksi, me tre tyta. Për të vendosur borinë në punë, mjafton të keni ajrin dhe të lidhni fijet e korrentit. Ja, shikoni si e kemi bërë ne. Për vetëm 2000 lek, boria bëhet e juaja, montoni ku dëshironi ju. Transport në gjithë Shqipërinë. Ja t'ja dëgjojmë një herë zërin kësaj. E dëgjoni, ka një tingull shumë fort. Kapni super ofertat.